Në Muzgaboj në media ka patur një deklaratë nga ana e kryetares së Partisë Demokratike të Himarës, zonja Zdimojani, e cila ka thënë se ne nuk u pyetëm fare për këtë kandidaturë. Atëre, si është e vërteta? Ma i sa informacion që ke? Dhe si do ta konsideroj ti këtë zgjedhje të koalicionit të djathtë? Jo, është atë kandidati, jo, do ta shpjegoj, do ta shpjegoj të gjitha. Për të vendosur Petro Gjikurian. Shiko, unë personalisht jam pyetur. Për të kandiduar unë në këtë garë. Dhe të kandidoje? Po. Dhe e kam refuzuar. Përse? Për shkaqe tërësisht qoftë politike, qoftë personale, qoftë qasistime se si e kam në këtë rast. Po ju garantoj që jam pyetur. Dhe tani je pyetur apo të shbërë një ofertë? Jam pyetur a duhet kandidoj. Pra, oferta kjo është nga PPDN apo nga Partia Demokratike? Nga Partia Demokratike, partia, ajo është partia ime. Por tani sigurisht që një kandidat i tillë plotson disa kritere, të cilat të gjithë ne që ishim në tryezën e diskutimit, çdo kandidat ka plus minuset e veta, tani po ja po bëj disa shpjegime të jetës partiake se çfarë ndodh, atyre diskutimeve me dyert mbylluar. Tani vetëm diçka, për vetëm madhe këtë informacion. Ne kam refuzuar sepse i trëmbesh humbjes, e ke e sheh të vështirë përballjen Vajgjesh Tavos. Nuk është kjo. Për çfarë? Sepse ka atëre peshë të madhe Bashkia e Himarës. Që të kuptojmë diçka. Jo, ajo është në atë garë kandidon Edi Rama. Pra, shihet të pamundur është se Edi Rama fitoren përballë Edi Ramës, meqenëse më jo, për të kësaj. Nuk është fare kështu sepse un në 14 majin e vitit kaluar kur kam votuar për Belerin, isha i bindur që Beleri s'do shkonte në zyrë, po e kam përdorur votën time si vot proteste, kështu që kur e sfidova Edi Ramën atë moment, mund ta sfidoja edhe tani, në çdo rast. Por bindja ime ishte që kandidati duhet kishte një lloj tipologjie tjetër në këtë rast. Së pari, do duhet të ishte një kandidat më përbashkues se sa unë, i cili komunitetet e zonës, komunitetet lokale, plotësonte disa kritere të cilat ashtu është ndërtuar ajo bashki, dhe këtu është dhe një qasje strategjike e Partisë Demokratike. Kandidati në fjalë vjen nga Washingtoni. Është përbashkues atëre? Po, është përbashkues, vjen nga Washingtoni, dhe Partisë Demokratike një kandidat i tillë i intereson edhe për situatën brenda saj. Duhet ta pranojmë që është një person i lindur në dërmi, unë jam shumë i lumtur që ai vjen nga shtresat për ndekur politik, është rritur në internim, i ati ti ka qenë burg politik në kone sistemit komunist. Tani për informacion, sa vjesh është larguar nga dërmiu, sepse duhet bëj pyetjen tjetër a di Shqip? Po, pa tjetër që di Shqip, se mua më shkruan Shqip. Unë flas Shqip me të. Sigurisht që është një person që ka 30 vite që nuk jeton në Shqipëri, sepse ka jetuar në fillim në Greqi dhe më pas në Shtetet Bashkuara të Amerikës, por në çdo rrethan ky është interes politik dhe strategjik i Partisë Demokratike. Për shkak se ky person vjen me një suport të jashtëzakonshëm në Washington. Dhe sigurisht që një person i cili hyn departament shtetit dhe shkon fjala bie publikon foto me Hillary Clinton, është më i predispozuar për të qenë fitues, se sa Skerdian Dhulli që ka një karrierë modeste brenda Partisë Demokratike dhe pa tjetër që ka kohë plot. Dakor. Kjo ka qenë peshorja ime në këtë rast. Për balë Vangjel Tavos tani? Për balë Edi Ramës? Për balë Edi Ramës, sigurisht që unë besoj që fushatën e këtyre zgjedhjeve e kemi bërë këtë 14 muajne. Fushatën e 4 gushtit, ne e kemi bërë 14 muaj. Po. Në teren edhe studio në studio. Sigurisht që i ka të gjitha kredencialet për të qenë fitues dhe të gjithë mundësin për të qenë fitues.